A kina i një që e donë shumë edhe ta përshëndesim bashku në ti? Sta po ishi qefi në ty? Po natyrisht përveç antarëve familjes në ngusht, i du jashtëzakonisht shumë edhe shokë me cilët janë që një kohë gjatë. Kush është ai shokë që unë për ta përshëndes? Po Aida, Dardani... Aida! Dardan, ty sa të zohë shapulla ka me të rejtë. Dardani, po dhuaj! Aiden, që edhe Dardanin? Dardani unë nuk për njëshe. Jo për burë për bëjë gore se e thiri më dhe ato. Dardani ma i bucëm. Po më rënë që edhe përqeni këfil të shtaj. Aida, Dardan, dy shok ti përqafa. A bënë ma përqaf një shok temin? Te këshiri përshaf. Unë e dy. Albini. Po më rënë përshëndes Albini. Shtu, shtu bërë. Shtu bërë Albini, taj. Lësë më përsh. Andin! Yes! Yes! E korruptova, ja putha dy, njës për ma puth. Puth ma! A se kur të shonë ku vende, puthi? Live! Albini, që Albini, ku është që ku? Albini.